Sot unë edhe Klea, shumë mirë të kombinuara siç duket, kemi një sfidë me pyetje. Që konsiston në rrotullimin ton dhe kapjen e pijeve të lajthizës që kemi rreshtuar aty përpara. Tani kemi marrë Bernardin dhe Kostiani, Rrotulluesit tan. Rrotulluesit tan. Po, jo, tani prit, prit. Shpejt, jam gati. Dhe kemi tre sfida, ta sqarojmë edhe një herë që kemi tre sfida. Në sfidën e parë, kush kap më shumë nga kanaçet e Premium by Lajthiza? Në sfidën e dytë, kush kap më shumë Oxley laj, që praktikisht janë tre dhe dikush e kapi dy, njëra një ose njëra tre, njëra zero, nuk e di s'do shkoj. Dhe sfida e fundit, kush kap Oxin portokalli? Që është vetëm një tek i Ju lutem, kini mëshirë. Atje. Kini mëshirë. Sa herë do na rrotulloni? 15 herë secila? Jo, të lutem. Ah! Tek. O, zot, lutem, mos bim pishinë. Do. Qa ishte sfida po? Qa ishte sfida po? Hajde, hajde. Lea, Priti sekondën. Kristiana, Kristiana, hajde. Lea, jemi me ty të gjithë ne. Vetëm unë nuk jam me vete. Gjithë ne. Unë s'jam me vete. O, zot, as sa sekonda ka ngelur. E ke bosh, literalisht e ke. Si jam bosh për zemra. O, zot, o humbë. E hum, për zot në madhe. Sa sekonda ka ngelur. Ups. O, zot. Shpejt, mo, ikë se hupi. Yes, ka gjo, hajde se ato, ha. Duke me sy të lirë që sfidën e fitova unë, si çdo sfidë tjetër që na isha- Diskutohet, e pam gjithë, bravo. Lumi. Tani sfida e dytë. Sfida konsiston në kapjen E tre oksave, Leila. kush kap më shumë, do të thënë ose 2 ose 3. A do t'i shtojmë rrotullimet? Do t'i bëjmë Po, 15? no. 15. Ose 15, ndoshta, jo, 15. surprizë. 15 se kemi dhe të fundit. Mirë, surprizë. Ha. hajde. 15. Po, Surprizë. 15. Kapi, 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 E! Jo. E, më kapi, më kapi. Shpejt, Lea, tre ose o gru. E ke drejt. Ka pëlqy. Si do shaf? Sema, off, off. Kapi! Hajde, bravo, ço. Je, po, Tani sfida e fundit është që do kapim vetëm një tek ox portokalli, që është e grumbulli i madh me Premium by Lajthiza që e ka fshehur Bernardi me qëllim. Po, Je gati? gati. Gati. Sa shtundje O shkundje do zot, sa bëjmë? mirë që kemi vetëm 25 herë. Shyqyr që kemi Derisa vetëm të 3 vijë. sfida se nuk e di. Gati, Mbaroj dhe 3, 2, 1. Dhe pesë, dhe pesë, dhe pesë, dhe pesë. 3, kapi, ha, hajde, kush e kapi parë? Shpejt, shpejt, shpejt. Ande, Kristian, ande, ande. Tre djafta. Ha, po ti, ha, ma. Hajde, o Klea, ço. Ora kam frikë, punë. O Klea, drejt, o Klea. Te, o zemër, zemër. Shpejt. Po e shoh. Nuk po e shoh. E më se keni aty anash. Po e Ja, shoh. djafta jote. Po është më keq se të jesh tap. Nga djafta jote, Klea. O zemra nuk është. Kristiana është nga e majta. O Bernard! E morët. Ore ti kapësh. Jo, Bernard në skuadër me mua. Jo. Faleminderit. Jo, kjo ishte me. A je mirë? A jeni mirë? Që ta merre. Barazim tani? Jo, me fitova Jo, unë. dhe Klea s'ma Dhe mori Klea. po e parë. Si ndihesh? Si ndihesh? Fituse, bravo. Si më fitu kjo, bravo. Gëzuar Kristian. Mirë po. Ohana. Ohana të tjetë. Unë ndërkohë këtu Ohana. Jeni bërë keca beba. Po.